Shqiponia Club Athens sjell për ju partin më të madh të vitit. OTR Party 2017, të shtunën më 29 prill, ora 22, me të ftuar special, mbretin e muzikës hip hop, Noisy. Këngëtarin e mrekullueshëm Altin Sulku. Si dhe më të bukur, Ertila Koka. Kur vjen dhe beb më thua, kur ndjej se pranë të dua, të dua, tua. On Dex, DJ Krax, DJ Dini, DJ Olci. Hyrja 20 euro. Adresa, Petru Rali 29, Tavros, Athin. Nxitoni. Për informacion dhe rezervime, 697-177-97-09 ose 698-359-60-07. Shqiponia Club Athens, gjithçka Shqip.